Kampioni parë dhe i vetëm olimpik i Shqipërisë, Ymer Pampuri është ndarë sot nga jeta në moshën 73 vjeçare pas një ataku kardiak. Pampuri në Olimpiadën e Miniut në vitin 1972 mori medaljen e artë në stilin e forcës me 127.5 kg të ngritura në peshngritje. Një stil i cili u hoq më pas nga garat olimpike, duke lënë atë kampionin e vetëm olimpik të Shqipërisë. Një rekord olimpik në atë kohë që ka mbetur në fuqi edhe sot, duke parë që ky stil nuk praktikohet më. Karriera e Pampurit zgjati deri në vitin 1981 në peshngritje, ku ai mori disa medalje, ndërsa është vlerësuar edhe me titullin Naim Frashë i klasit të parë, si dhe mjeshtër i madh i punës.